Për shëndetje, doja të bëja një video për zotin e Grënda Lipaj, i cili pretendon se nuk i bëhet opulencë, se nuk e marrin konsiderat dhe do të trajtoj se si qëndron çështja dhe problemi i Dalipaj. Nuk është më një zgjidhje, por është kthyer në një problem. Ndoqa me vëmendje emisionin që kishte shpërndar Kakopo. Tani më mbush mundet i bëj një video, jeto me orën nga Ana Kallaku. Dhe çfarë thot në këtë emision? I ftuar në emision, çfarë vëmë re? Vëmë vetëm lafe boshe. Pra thot, bën një promocion të librit të vet, nuk shpjegon, nuk mbron librin e vet. Jo të ruash gjuhën nga gjuhëtarët, e tjera, kjo është një nonsens. Ta një gjuhëtarët janë për të mbrojtur gjuhën, po, nëse kanë dështuar gjyqtarët është tjetër problem. Dhe kemi dy anë të medaljes. Kemi një anë, një akademi të shkencave të dështuar, pra fanatikër, që mbrojnë dështimin me ngulm, dhe kemi një Agron Dalipi, po një fanatik, i cili del me munges provash dhe argumentash dhe pretendon se këtij bëhet padrejtësi. Dhe tani do ta analizojmë me vëmendje, si qëndron. Thot ka dalë i ftuar në emision për të folur për mitet, dhe çfarë thot? Thot që nuk ka pasur asnjë lloj referencë më para për mitet, që është e pavërtet, është pra gënjen, zotria gënjen. Për mitet i ka trajtuar shumë mirë, ndoshta jo totalisht, por në mënyrë të gjerë, Matia Ref. I ka trajtuar mirë apo shumë mirë edhe shumë bukur, Robert Angeli. Më të flasim edhe për të tjerë, po do marrim këta dy. Çfarë është etimologjia? Etimologjia është një histori e fjalës, pra i bëjmë fjalës historikun, siç bëjmë historinë, i bëjmë edhe fjalës një historik. Çfarë bën ky zotëria në emision? Thotë jam mjeshtër, i thurlap dhe vetes, akademik, të tjerët janë amator, akademia është e dështuar, dhe dakord, ky zotëria del, thotë jam akademik dhe studiues. Na del na përmend një referencë, Babinioti thotë. Ku ka studiues në botë ose akademik që mund të dali me një referencë, pra i kundërvihet vetëm një Babinioti, dhe na del shkencëtar ose gjuhëtar. Pra, shkencëtarin, studiusi ose shtu dije ose studius është ai që shton dije. Pra, nuk është e pamundur që ta nisësh nga hiçi. Ky thotë që unë e kam nisur etimologjinë nga hiçi. Gjusi nga hiçi, pra kjo është një, jo një, nuk kemi bërë me shkencë, por kemi bërë me aberracion. Ky është kontradiktor. Thotë që unë jam për morfemat. Tani, është për morfemat dhe del aty dhe e ndan në rokje. Tani, o jemi morfemat, ose në rokje. Pra në rokje kanë darë Robert Angeli, Matia Ref, edhe unë Gjergj Gjinezha, në rokje kanë darë. Pra në qofse ti je me teorinë e morfemave, vazhdo me teorinë e morfemave. Pse thua që është teori ime, kur ato morfemat është një nocion gjusor dhe nuk është pike atje një. Ose ri me morfemat, ose me rokjet. Pra del me gjas me teori, kam teori e mbri morfema dhe këtej përmënd rokjet, ose ndarjen rokje. Dhe çfarë bë zotëria? Hidhet nga njëra deg në tjetërën dhe cila është baza? Baza është një morfem e vetme nuk ka kuptim. Pra, të ndash në morfema të vetme nuk ka kuptim. Çfarë bë kjo zotëria? Thot flet për identitet kombëtar. Pra, gjuha identitet kombëtar. Këto janë ide që unë i kam hedhur që në 2006, janë të shkruara. Pra, vjedh ide të tjerëve. Gjuha është bazë e identitet kombëtar. Një. Thot që nuk ka pasur luftë greko-romake. Tu nuk e ide të tija, tu janë ide që a i ka vjedhur nga ide që kam hedhur para në emision edhe në video. Qfar vjedh tjetër? Vjedh për shumë shpjegim Dardanele, Darn Dyan, nuk shpjegimi ti Dardh ose i bën lëmsh. Nga Dardha shkon të Dardanele, aty ka pas një mbret Dardan, vjedh një shpjegim dhe thot është shpjegimim. Që që nuk ka lidhje me studimin këj. Ndarë në dy anë mund të këtë thënë edhe shumë i dhe Matjarët në mos gabojmë.
10 para shpjegime tjera, për shumë kam hedhën para shpjegimin Wolf, Uyck. Ky shpjegim është i Wolf, është i Ferdinand de Saussure. Dhe Wolf e thotë është një Uyck, pra në gjermanisht është një fjalë para indoevropiane. Dhe unë kam bërë atë krasimin Wolf, Uyck, Lyko, Lupo, Lu, që këto janë ide që nuk janë të tjera njerë. Thot që jam amator, ose thot që kush më gjen mua, thot një shpjegim të gabuar. Shpjegim të gabuar, ai ka thënë Madagaskar vjen nga Shqipja, me fjalë. Madagaskar në fund botës vjen nga Shqipja, Himalaja në fund botës vjen nga Shqipja. Pra, është një etimolog i dobët. Nuk mund të them që është komplet ignorant, po është i dobët në etimologji. Shqiu që hidhet nga njëra deg në tjetër dhe nuk ka bosh zotëria. Çfarë teorie kam nxjerrë? Unë nuk kam nxjerrë teoritë mia. Mundua që teoritë ekzistojnë ose ti avancoj, ti përmirësoj. Për shembull, kam thënë për shembull që kalimi në dialektin Dorian në Jonian. Nga Doriani me on, agron, theon, në theos, në Jonian. Po, nuk i the vetëm. Pra, më të referojmë me shë lëzhën, thotë që në një dialekt një njën, h-ja bie. Sosyri thot që fjalët e vjetra janë me h. Pra hylli jep, ylli jep, ili, ilion, ilios. Pra h-ja bie, h kemi ylli. H-ja bie edhe latinisht. Pra hap, haperto në latinisht, karën h-ja është bërë aperto. Kështu që, kur një njeri, serios, bën një studim, merë disa baza, i qonë, bën krasime, i zjeron, nga hiqi mund të cilë dhe nga hiqi, por duhet të afrovoj. Teoria morfemave. Teoria morfemave, për shumë, mund të marrë një gërmë, një tingull. Dhe ajo një gërmë dhe një tingull nuk shpjegon asnjë gjë. Pra, kjo mund të përshtateve gjuve aziatike, që një tingull ka një koncept ose një nocion. Kështu që ta i teori morfemave, kjo zotria të ndaj mëndin, ose është morë morfemat, ose me rokit. Pra mos të marrë shpjegime që kam bërë unë me rokit, ose tjetë tjerat, teori të tjerve dhe, pra të ndaj mëndin, është me morfema, po është me rokit. Kjo thot që nuk ka parendës, si nuk pas ka parendës. Robert D'Angeli dinte 15 gjuhë, Matia Arep dinte disa gjuhë. Pra tani nuk janë studius, Robert D'Angeli pak në është një studius shumë i fort. Matia Aref për mitologjin ka bërë, e ka studiuar nga në mitologjike, nga në historike, mund të këtë dhe i të mërët e veta, si që ka për mua ka, po ka vënd baza, ka shpjeguar mithet, që do thot mith, që do thot Apollon, del për shumë, ky zotëria dhe thot Apollon, se që nga tron i bën baron me ollë, e si qa bënë qa këtën, qa shpjegime që vetëm kjo zot i mervesh, që lidi ka Apolloni me olle, me qa bëllëshit në gjithë kjo. Apolloni është zoti djel. Kostandini praktisi Apolloni ose zotin djel, që mund tjetë Apolloni, mitologi mund tjetë edhe, thënë, lidhë thënë, me muzikën, ose zoti muzikës, ose zoti djel. Ky pra nuk i duke pas, nuk e mos pak në institucione, ky jep etimologji me fjalë për Apollonin, një etimologji pa lidhje fare, komplet një nocion komplet i gabuar. Komplet i gabuar. Apollon kemi Apollon, Hylion, Hyli, Bylion, të gjitha që janë me on. E para punës një që fillojnë me fjalët janë nuk janë me a, fjalët e vjetra janë me h. Është Hylion, Hylion i ka dhënë Bylion Apollon. Ky nuk e ka nocionin fare të këtyre gjërave, sepse nuk e ka lexuar Sasyrin, ky nuk ka bazat e gjuhësisë. Dhe këtu është problemi i këtij. Ka bën një kundërvendje tjetër me një djalë të ri dhe i kundërvjet për Evridikin. Evridiki thotë Euridika dhe e ndan ato e ndan në rokje e vëre thotë dhe e vëre dhe e bëri Euridika Evridika e zgjidhi ky zotria. I fut një thënë një tralalakë dhe del shkencëtar. Tani, miti i Euridikës, Euridika ka historinë e vetë. Qfar është Euridika?
Tani ku do të referohemi? Do të referohemi për shembull 23 ka bën një shkrim, për shembull Lucien Jalmion. Euridike thot me origjinë ilire, vajza e Siros, princi i familjes Bakiadi, pra mbret i Lisetve, martuar me Amintas Troa. Tani, si pas Plutarkut, Euridika është Doriane, nga Korinthi, pra është ilire. Dekord? Pra historia, gjusia, etimologia janë të lidhura me historinë. Pra, fjala ka historinë e vetë, ashtu si kusë e emri ka historinë e vetë. Ky tani i bën lëmsh. Del dhe Hektori heq dorë. Edipi e dit pas. Tani këta edhe kur ftoi në emision Enkel Demi, me shumë të drejtë i tha, shiko, po ai mund të ketë pasur një emër më para. Pra Edipi mund të ketë pasur një emër para. Hektori mund të ketë pasur një emër para. Menelau, Menla. Pra të gjithë këta thon sipas këtij, thon të gjithë kanë një emërtim të mbrapa. Thon të gjitha këta emërtojnë më mbas. Pra në kohën e tyre ata s'kishin emër. Ata ku janë përballur, ata kishin një emër. Dhe emërtimi është gjëja më arbitrare. Pra po të lexoj ky zotria Sosyri do të shikoj që arbitrariteti në gjuhësi ose te gjuha. Pra gjuha e emërtimi ka dhe pjesën arbitrare, pra që nuk varet as nga Dalipi, as nga Unasi, pra janë emra, mund të vënë emra, mund të kryojmë emra, Era, Erion, Ergon, Erson, pra mund të bëjmë bashkime si të duam. Si të na teket, si të na mbushet mendja. Emri është gjëja më, mund të jetë edhe domethënës, pra për shembull, kur kemi Ylli, Hylioni, Afrodita, këto janë të dukshme dhe rrethësisht të dallueshme. Po ka në raste tjera Hakili, për shembull Hakili e ka shpjeguar, për shembull Akileu ose Aqi Lehti, për shembull Matjaref, Afrodita këtë ka shpjeguar me kohë. Nuk ka ngelur që të dali ky dhe thon tani ky është studjus apo sharlatan. Pra kur një studjus mohon gjithçka, ky dakord mohon Akademinë e Shkencave. Akademia e Shkencave ka dështuar, nuk diskutohet. Po ky tani të dali dhe të thojë që ore unë përballem me akademinë, akademia s'më përfill mua, duke thënë në plot raste broskulla, atëherë ky nga studiues po kthehet në sharlatan. Pra nga studiues po kthehet në një fanatik. Thot nuk më bën njëri mua pa oponencë. Sikur ky është një studius aq i madh, aq i ditur, ky po të ishte kaq i ditur, do kishte studiuar këta para rendësit. Pra do ishte bazuar, mund e filloj nga hiçi, thot. Si e filloj nga hiçi më zotëri? Ku ja tregon këto prallla? Kështu që nuk i bën njëri aponencë, çfarë këto prallla që tregon këy? Kështu që po ta gjurmojmë, ta shohim me holl, me hollësi këy, do thënë, merr fjalën për shembull, merr fjalën Karrekla, e ka thënë, e ka shpjeguar kujt diun, Robert D'Angeli. Po mund ta ka shpjeguar dhe mundën e influencuar nga Robert D'Angeli apo nga Matija Ref. Po un përveç saj kam dhënë shpjegime të tjera të reja. Nuk jam mjaftuar me aq, po nuk i mohoj këta për shkakun, ose këta më kanë ndikuar. Edhe shumë mohojun që për shkakun që Giuseppe Crispi, von Hahn ishte ndikuar nga Giuseppe Crispi, apo Giuseppe Crispi është ndikuar nga Malte Brun, është i pari që ka hedhur ide të thënë që Shqipja, atëherë si mund të thënë të dali këy vetë na fut një babinjoti aty dhe na del na dëgjutar. Që që dhënë pa gjutari, pa referenca, pa teori, pa një teori të qëndrushme që të shpjegoj. Ky nuk ka bazat e gjusis dhe pretendon të jetë të thot që unë thot mund të bëj, krijoj thot, aq kompetent jam thot që mund të bëj dhe gjut tjera. Thënë, ky është një çmendurie pa parë. Më thënë, ky zotëria me fjalë, po jepet shumë akses në media dhe po ky po ngatron dynjan. Mund të ketë disa shpjegime që qëndrojnë, por fundi fundit ky thon ka shpjegime pa fund. Ka shpjegime që kanë bërë në fund prej vitesh që nga 2010 që janë në Facebook, ka të tjerë, nuk jam vetëm, ka të tjerë plot. E të rinë të tjerë. Që ky mos të marrë të përvetësoj e të shesë libra, të gjitha kjo është propagandë që ai të përvetësoj punën e tjerëve, të mohoj tjerët
dhe dali si viktim. Ky proces i viktimizimit të timit nuk ishë rëbën asgjë dhe stop agron dalipi me këto manipulimit e tua dy lekshe se në thënë në kësit majtë hundë, stop.